Shkëputemi për një moment për takuar një mik special i cili na sjell informacione për ujtin që pim. Marioni me artilerinë e tij të rënd në Top Channel. Mirë se ke ardhur Marion. Mirë se u gjeta. Për të na treguar çfarë ujti pim. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Tani si nga do nisim sot. Pra neve kemi shumë zgjedhje për sa i përket ujit pishëm sepse është shumë e vështirë për të dalluar ndotjen në ujë. Pra neve këtu mund të shikojmë dy kana, që është njëra me ujë filtruar dhe tjetra me ujë pa filtruar. Po që është po, fiks, është shumë e vështirë për të dalluar se kush është ujë i shëndetshëm dhe kush nuk është ujë i shëndetshëm. Pra alternativa kemi plot. Kemi mundësi të konsumojmë ujë të rrjetit, kemi mundësi të konsumojmë ujë të ambalazhuar, kemi mundësi të konsumojmë ujë burimi, kemi mundësi të konsumojmë dhe ujë të filtruar. Që është rasti i filtrit tonë. Që është rasti i filtrit Imperial Plus. Imperial Plus, të cilin tashmë e kemi në shtëpi disa nga personazhet këtu, mbasi kemi njohë Marionin, dhe duhet të thënë që jemi të kënaqur. Kështu që edhe këtë konsideroj pak që po të sigurisht, them sot. Neve bazohemi tek statistikat e klientit. Themi një klient i kënaqur 3 plus dhe një i pakënaqur 11 minutë. Uji i ambalazhuar, për shembull, nga Organizata Botërore e Shëndetit është konsideruar bombë me sahat për ata që e përdorin 24 orë në 24. Sepse është si të ushqemi me konserva mëngjes drek dhe dark. Pra, është i ambalazhuar kryesisht në plastik e cila pra injekton plastifikues kancerogen në ujë. Pra, natyra e ujit është që gryen gjithçka. Organizata Botërore e Shëndetit e ka konsideruar bombë me sahat sepse ai uji mund të rritet deri në 2 vjet i ambalazhuar. Pra, nëse fillon gjenerimi i bakterieve brenda ujit të ambalazhuar, ai dyfishohet çdo javë. Pra, 1000 javën e parë, 2000 javën tjetër, 4000 javën tjetër dhe pas 6 muajsh nuk u ndihet numri. Prandaj dhe konsiderohet bombë me sahat sepse një shishe e blejmë këtu, një shishe e blejmë diku tjetër dhe nuk e dim as për ardhjen, ka shumë pikë pyetje nga mbrapa. Pra nuk dim çfarë filtra kanë në fabrikat e tyre. Nuk dim a i ndrojnë filtrat apo jo. Çfarë teknologji kanë, çfarë heqin nga uji? Shpresojmë që do ketë kontroll edhe atje, që mos i tmerrojmë njerëzit, duhet të them. Atëre, nga momenti që Organizata Botërore e Shëndetit e ka konsideruar bombë me sahat, pra është një ujë që nuk duhet përdorur 24 orë 24. Kjo do të po themi. Pra nuk duhet të përdoret një ujë i ambalazhuar 24 orë 24 dhe ta konsiderojmë që po konsumojmë diçka të shëndetshme. Është saktë. Pse? Sepse 72% e trupit është ujë. Po, pra. 80% e smundjeve na vjen nga uji. Kështu që ndaj bëjmë gjithë këto emisione për të ndërgjegjësuar konsumatorin që të kuptojë se cili është uji i duhur që ai duhet të konsumojë. Hajde direkt shpejt ke eksperimente si kanë qenë këto gjërat e tua. Tu kemi sjell pra ujë të filtruar dhe ujë të pafiltruar. Po. Kemi pra ujin e filtruar. Po. Që do ta hedhim tek dy gota. Po. Dhe kemi dhe ujin e pafiltruar që do ta hedhim përsëri në dy gota të tjera. Uji i pafiltruar ti thua uji dal nga rubineti drejt për drejtë. Po, uji siç vjen nga çesma direkt. Po, pa filtrin ton Imperial. Po, këtu kemi macin e kriprave minerale që shikojmë pra kriprat minerale sepse çfarë ndodh? Ka sisteme për filtrimin e ujit plot në treg, ama në ujin e çesmës gjendën mbi 80.000 lloj kimikatesh dhe një sistem për pastrimin e ujit, nëse duhet të jetë për ujin e pishëm, duhet të ketë certifikatat përkatëse nga laboratore të njohur, pra që të vërtetojë cilësinë e ujit që neve do të konsumojmë. Pra kur bëhet fjalë për sisteme për pastrimin e ujit, duhet të shikojmë gjithmonë certifikatat. Dhe nëse ne nuk jemi taft për të dalluar se cila është certifikata që vërteton dhe tregon që është për ujin e pishëm, atëherë le të marrim një kopje, të bëjmë një foto kësaj certifikate dhe të pyesim një njohës. Një njerëz që ditë njoh certifikatat. Çfarë do bëjmë me këtë? Atëherë, me këtë do masim kriprat minerale dhe do shikojmë që kriprat minerale janë në ujë sipara edhe pas filtrimit. Sepse jemi ke ujti i filtruar joni. Po, ne vetë do ta masim te 4 gotat që shikojmë, domethënë që uji pra është i ka kriprat minerale. Po. Është filtruar nga gjithë papastërtitë uji i filtruar. Këto të dyja në fakt ishin të papas, ishin uji pa filtrat. Do të na tregoj kemi zbuluesin e klorit që do të na tregoj kush ishte i filtruari dhe kush ishte i pafiltruari. Këtu tani po shikojmë vetëm kriprat minerale që janë brenda. Pra dhe kriprat minerale janë vlerat ushqyese. Pra, janë këtë gjitha vlerat do i ushqyese të këtë 4 gotat. Po, sigurisht, sepse pra këtë bën sistemi Imperial Plus. Nuk heq kriprat minerale, heq të gjithë ndocit dhe nuk heq kriprat minerale. Për më tepër, i shtojmë pak magnezium dhe kalium nëpërmjet teknologjisë së filtrit. Imperial Plus pra është filtri jo. Është sistemi, sistemi i filtrit. Po. Trektojmë. Po. Okej. Okay. Atëherë, ky është zbulues klori dhe të shikojmë pra që ky zbulues klori është pa ngjyrë. Po. Pra është thjesht nëse uji ka klor brenda do të shikojmë domethënë që do të marrë ngjyrë dhe bëjmë testet. 1 pik, 2 pika, 3 pika. Këto janë ujrat e filtruar.
Këtu kemi ujrat e pafiltruar. Yeah! Dhe shikojmë, pra, neve këto teste... Ne ke bosi kimi të dhjera. Neve këto teste, Manush, i bëjmë... Pra, ditën e parë, kur shkojmë dhe instalojmë sistemin, bëjmë këto teste para dhe pas filtrimit në familjen e klientit. Edhe ditën e fundit të vitit, kur shkojmë për të bërë ndrimin e filtrit, e kemi për detyrë, fillimisht i bëjmë testet me filtrin e vjetër, që të shikojmë që deri ditën e fundit ka konsumuar ujë të pastër dhe të shëndetshëm. Po. Dhe pastaj do të bëjmë ndrimin e filtrit për të bërë. Që tani, atere, këtu kemi dy filtra të përdorur. Këto filtra janë përdorur, janë hequr nga familje dhe kanë punuar pra rreth një vit. Aha. Dhe shikojmë se si janë filtrat. Po. Domethënë, ndotja është në nivelet më të larta dhe vetëm rritet. Pra çdo vit shtohet nga 2000 numri. Nëse si vjet kemi 80.000 lloj kimikatesh, vitin tjetër do të kemi 82.000 lloj kimikatesh. Ama këto filtra të garantojnë 100% që do të largojnë të gjitha këto 80.000 lloj kimikatesh. Nëse i marrim këto filtra të përdorur dhe i dërgojmë në një laborator, do t'i gjejmë të gjitha këto lloj ndotësisht brenda në filtr. Dhe nëse shikojmë në brendësi të filtrit, gjithmonë në thelb filtri mbetet i bardhë. Pra, çka do thotë aty ku që basi gjithçka mbetet jashtë, po. Gjithçka mbetet jashtë sepse filtri ka 13 stade filtrimi. Fillon nga 0.5 dhe mbaron në 0.1 mikron. Tani shikojmë se çfarë ndodh me ujin e rrjetit. Pra ky është uji i rrjetit, i pafiltruar. Shpesh ne e përdorim këtë për të lashë për lart fruta perime, për të gatuar, për të bërë çaj dhe kafe. Çfarë ndodh sa herë neve lajm shpërlajm fruta perime me këtë ujë? Pra në kohë rekord e përthithit të gjithë speci. Pra, çfarë ndodh? Në këtë rast, frutat dhe perimet janë spërkatura me pesticide. Uji na sjell një gamë të gjerë me kimikate me vete dhe... Ja rezultati. Kur bie në kontakt njëra me tjetërën, lindin substanca kancerogjene dhe shumë të rrezikshme. Kështu që është shumë e rëndësishme që të kemi një filtr uji, i cili pra, domethënë, koston e ka vetëm 50 cent në ditë, 600 lekë të vjetra, koston e një kafe, pra dhe kemi një fabrik ujin familje, e cila garanton cilësinë më të mirë të ujit. Për të pirë, për të gatuar, për të larë, për çdo gjë. Kemi kapacitet 15.000 litra ujë ose një vit përdorim, cili do ndodhi pari. Madje tani Kameloti ka nxjerr edhe filtrin EZI, që është në rast test, në rast se në për rjetë të caktuara. Të caktuara, se thua është gjenden metalit të rënda, arsenik, plum dhe shumë domethënë gamën e gjerë të metaleve të rënda, përdorim këtë filtr. Dhe është i certifikuar dhe na garanton 100% që largon edhe metalet e rënda pra nga uji. Kryesisht, kjo nuk është për të krijuar panik, sepse kryesisht në rrjetet tona nuk para ka, do më thënë, që tjetë mbi... Ne e shkaktove që ke specit i aty. Atere, janë të tjerat kimikate dhe të tjerat metalit e rënda. Kështu që, do më thënë, është... Ky është ndërtuar, pra, do më thënë, nëse neve kemi zbuluar në një rrjet që të ketë dhe metalit e rënda, po, ky është 229 euro në vit. Dhe filtri bardh është 190 euro në vit. Të dy kanë saksi filtrimi 0.1 mikro. Kur të ndroj, po marrë këtë unë që t'jem brënda, se ku i di. Po, pa tjetër. Bëjt e ko biznesi me rritin. Pa tjetër. Në treg, egzistojnë edhe kompanit të tjera. Po, pa tjetër, pa fund. Kemi kompanit të tjera që bëjnë dhe ofrojnë, pra, du më thënë, sisteme për pastrim në ujit. Por, si që tha më parë, neve i lëmë kripat minerale dhe ka kompani që i heqin kripat minerale. O, e është dëmshme. Dhe për më tepër edhe disinformojnë klientin. Do më thënë, duke shkuar dhe duke bërë teste dhe duke i paracitur ato si kur përbëjnë analiza. Ndërkoneve gjithmonë themi që në kusht të shtëpije nuk është i zote as kusht që të bëjë analiza. A tjetër. As njëri, analizat i bëjnë laborator dhe i vënë një vull dhe një emër dhe një mbi emër. Si në rastin konkret, për shëmbull, neve vajtëm kishim një klient i cili kishte 4 vjetë që përdorte filtrin tonë. Po. Një dit i shkoj një kompani tjetër dhe i bën testet me elektrolizën. Po. Dhe duke i bërë testet me elektrolizën, e shokon klienti dhe klienti na merr në telefon dhe na thot: "Zotrisht, më keni mashtruar. Pse i themi ne na kanë ardhur një kompani tjetër dhe po na bëjnë testet dhe na thonë që uji nuk është i pishëm." Priste aty ju lutem zotrisë se erdhëm, i themi edhe do ta diskutojmë nga afër. Vemi aty, përshëndetje, përshëndetje, i themi zotrisë, në rregull. Çfarë problemi ka këtu? Kemi problem se më ka ardhur ky zotëria dhe po më thotë domethënë që uji është i papishëm. Atëherë, juve keni dy filtra uji sepse zotëria po përgatiste që të montonte filtrin e kompanisë në fjalë. Po. Juve keni dy filtra uji në shtëpinë tuaj. Po. Dhe tek e fundit nuk ju intereson as Kameloti, as kompania tjetër. Qartë. Meqense juve i keni këto dy sisteme këtu,
Njëri nga ne këtu po ju gënjen juve, i thash. Ose po ju gënjejmë ne si kamelot, si organizatë ndërkombëtare shëndetësore me produkt certifikuar dhe fillimisht e pyeta, 4 vjet keni patur ndonjë problem me filtrin ton? Jo, s'kemi patur, thjesht na erdhën zotrit. Në rregull, atëre, atë çfarë duhet bëni zotri? Duhet shkoni dhe të bëni analizat. Dhe zotria të bëri, mori 2 kampione edhe nga filtri jon, edhe nga filtri tjetër, edhe bëri analizat dhe i kemi analizat të dyja me të njëjtën datë. A, ja ku janë, toja, në? Pra, kemi kopje numër 1, kemi dhe kopje numër 2. Njëri është i përshtatshëm për përdorim publik që del pra i pastër edhe bakteriologjikisht, tjetëri është i ndotur. Pra, kjo është kopja numër 1 që del me koliform 5 dhe me Escherichia coli 2 edhe i kanë hequr dhe kriprat minerale. Pra, nëse do të lexohet, tregon shënon që sistemi ka hequr kriprat minerale uj tjetër, nga uji. Po, ndërkohë, nëse do të na vendosë regjia, ju lutem, ja, analizën numër 2, shikojmë dotja 0 dhe në fund fare i përshtatshëm për përdorim publik. Dhe këtë bëri zotria, mori përgjigjen e analizave, na mori në telefon, na kërkoi ndjes fillimisht, domethënë për mënyrën se si u shpreh. Dhe na falenderoi një mijë herë për gatishmërinë që treguam dhe për këto të vërteta që po ju themi. Atëherë, në disa raste kompanitë të tjera shkojnë dhe disinformojnë klientat tanë. Dhe për këtë pjesë i detyrohemi klientave tanë dhe të gjithë atyre, domethënë, që ju shkojnë dhe që nuk janë klienta, por që thjesht po shkojnë dhe po i mashtrojnë dhe po i shesin një produkt vetëm për t'i marrë ato lekë dhe nuk ju intereson fare se çfarë ujë do të konsumoj fëmia jot apo kushdo tjetër. Ndërkohë, ne të Kamelotit jemi këshilltar të shëndetit. Kështu që i detyrohemi të gjithëve të themi këto të vërteta, sepse nuk duam që të mashtrohet askush, paktën për ujin e pishëm. Direkt te? Atëherë, kemi sjell këtë sistem i cili pra nga Water Quality Association, që është shoqata e cilësisë ujit botërore, kanë nxjerrë një deklaratë për shtyp që thotë kjo pajisje nuk vërteton absolutisht ndotjen e ujit. Kjo pajisje nuk duhet përdorur sepse është e rrezikshme. Domethënë, nëse neve prekim këto shufra tani, domethënë, është biem në korrent. Po, që është diçka shumë e rrezikshme dhe mund të shkaktojë vdekje, madje ka shkaktuar vdekje. Po kujdes tani. Por për më tepër, kjo pajisje nuk vërteton absolutisht ndotjen e ujit. Po. Reagon vetëm me kriprat minerale. Po. Ndërkohë, shitësa të tillë që kanë sisteme që heqin kriprat minerale, pra e ofrojnë e marrin këtë produkt dhe mundohen të bëjnë teste dhe thonë që shiko uji ka metale të rënda, gjë që nuk është e vërtetë. Atëherë, kemi marr ujin e distiluar, po, kemi marrë dhe ujin e filtruar. Po. Kemi ujin e filtruar po nga Kameloti, kemi dhe ujin e distiluar që thot kujdes nuk është uji i pishëm. Pse? Sepse janë hequr kriprat minerale. Do të hedhim tek gota tjetër. Nëse bëjmë matjet dhe një herë me matsin e kriprave minerale, do të shikojmë që ky uji pra është diku te 0.40, 0.48. I distiluar. Që po është i distiluar, është pa kripra minerale, pa vlera. Ndërkohë uji, domethënë duhet të jetë mbi 100. Ktu jemi tek vlerat 120, po, si të thuash. Qartë. Ktu kemi pajisjen e elektrolizës. Dhe tani do të vendosim të bëjmë testin. Do të shikojmë që tek uji i filtruar do të marrë ngjyrë dhe tek uji i pafiltruar nuk do të marrë ngjyrë. Do të thënë me këtë pajisje mashtrohen klientat, sepse shikojmë që kjo po fillon dhe po merr ngjyrë uji i filtruar dhe nga krahu tjetër nuk po merr ngjyrë. Dhe kështu me këtë pajisje pra klientat i mashtrojnë dhe ju thonë që uji ka metale të rënda. Faktikisht nuk është absolutisht e vërtetë. Qartë. Pra, kjo vepron vetëm me kriprat minerale dhe për ta përshpejtuar situatën, meqense nga krahu i ujit filtrit mori ngjyrë dhe këtë ka marr më pak, neve do të hedhim shumë pak krip. Pra çfarë i mungon ujit të distiluar, i mungon kripa. Po. Kështu që nëse do të hedhim kripën, do të shikojmë që do marrë ngjyrë ajo. Që do marrë ngjyrë edhe gota tjetër. Çka do thotë ngjyrën i jep kripa? Që do të thotë pra elektroliza vepron vetëm me kripën, vetëm me kriprat minerale dhe absolutisht jo me ndotësit. Kështu që të gjithë atyre qytetarëve, klientave që kanë vajtur dhe i kanë bërë një test me një pajisje të tillë dhe kanë sisteme të tilla nëpër familjet tyre, të na marrin telefon pas një lloj detyrimi nga ana e tyre, neve do t'u shkojmë, do t'ju bëjmë matje, do t'ju bëjmë testet, ja, do t'i këshillojmë se çfarë ujë duhet konsumoj dhe pse
neve nuk përdorim pra elektrolizën për të bërë teste. Neve si kamelot absolutisht nuk e përdorim sepse kjo pajisje nuk tregon absolutisht fare ndotjen e ujit. Kemi dhe lavatricën e fruta perimeve. Lavatrica është me ozon. Pra kjo lavatrice garanton 100% që largon pesticidet nga frutat dhe perimet. Garanton që heq pra, du më thënë, 100% pesticidet, toksinat, hormonet, mund të përdorin për të larë dhe produktet e mishit, pra mishin, peshku dhe pulat, për të larguar pra, nëse neve shpesher kemi... Është një pajisje e thjesht që lidhet me kësho, apo edhe këtë lidhjen e bën ju? Kjo është lavatrice, po e ofrojmë neve, po. Është me garanci një vjeçare, është më ofert nga 549 euro, ka 60% skondo, kushton 199 euro tani, blihet një herë, nuk është me kontratë siç është filtri tjetër që ka që detyrim që të paguaj filtrat vit pas viti, ama ka një produkt të shkëlqyer sepse të garanton 100% që do të konsumoj fruta me gjithë lëkurë. Çmimi final ishte 190 euro. Nëse ju merri unë telefon tani direkt te këto të telefonojnë tek numrat që shikojnë në ekran edhe na marrin telefon për çdo gjë. Neve jemi të gatshëm, përgjigjemi telefon, ju shkojmë edhe nëpër familje për t'ju bërë prezantimin e produktit pas një lloj detyrimi nga ana e klientit. Do falenderoj Marion, vetëm ka një kërkesë. Më thuaj. Në mars është dita ndërkombëtare e ujit. Patjetër që do mbledhemi përsëri, patjetër. Po sa gjëra edhe që kanë të bëjnë me kursimin e ujit. Patjetër. Ka mesazhe të bukura. Nëse neve njerëzit kemi sigurisht, do të thonë, njohim nënën tonë, po. Atë që neve na kanë sjellë njët, duhet njohim dhe një nën tjetër, e cila është natyra. Faleminderit Marion. Ishim me Marionin dashur miq për të marrë ato këshillat aq të vëra në jetën tonë të përditshme. Publicitet, qëndroni me diell.